Ekspozimi i gjatë në diell mund të shkaktojë kancer të lëkurës. Shifrat sipas dermatologëve tregojnë një rritje të rasteve të të prekurve nga melanoma vitet e fundit. Pra ne duhet kuptojmë që rrezatimi i shtuar i diellit në lëkurë mund të pasohet, mund të dëmtojë lëkurën duke shkaktuar në harkun kohor kancerin e lëkurës. Nëse një fëmijë digjet disa herë gjatë fëmijërisë, është një individ më i predispozuar për të shfaqur kancer lëkure ose melanom kur ai është adult. Nuk kemi një regjistër kombëtar të kancerit të lëkurës, për cilin ndoshta, domethënë, është kthyer në një domosdoshmëri tashmë. Kemi pasur rreth 57 raste të diagnostikuara në QST. Simptomat e para të melanomës, theksojnë mjekët, janë lehtësisht evidente, veçanërisht ndryshimi i ngjyrës së nishanëve. Nëse ne vërejmë një lezion, një nishan që ka ndryshuar ngjyrën, ka ndryshuar strukturën, është rritur, ne duhet i drejtohemi me njëherë mjekut dermatolog për të kryer një ekzaminim më të detajuar, për të kryer një dermatoskopi digitale, në mënyrë që ne të bëjmë një diagnozë sa më të hershme të kancerit të lëkurës dhe veçanërisht të melanomës. Më të rrezikuar janë individët që janë djegur gjatë fëmijërisë, janë individët të cilët kanë një numër më të madh nishanesh, për shembull ato që kanë mbi 50 nishane në lëkurë. Melanoma, por edhe kanceret e tjera të lëkurës, nuk kursejnë as fëmijët. Dhe fëmijët preken nga melanoma. Duhen mbrojtur fëmijët në mënyrë që të mos shfaqin kancer lëkure më vonë dhe melanom. Përdorimi i kremrave me faktor të lartë mbrojtës, evitimi i ekspozimit në diell nga ora 11 në orën 16, ndalimi nxjerrjes së stimuluar nëpërmjet solarit, janë disa nga këshillat që dermatologët u japin pacientëve në stinën e verës.